drejt për drejt, do të ndjekim tani mbledhjen e këshillit kombëtar të rithemelimit e cila ka përfunduar pak më parë, shojmë bashkë. Pengesa të tilla. Sot, siç edhe jeni njoftuar, këshilli kombëtar do të përqendrohet kryesisht në çështjen e protestës 20 shkurtit, sepse kjo është çështja më madhore që kemi tani më si Parti Demokratike. Do të bëjmë dhe një përcaktim të punës gjithë e cilit, të ndarjes të deputetve dhe të grupeve të punës, pra do të kemi një mbledhje kryesisht organizative. Për situatën politike jemi të qartë gjithë, jemi në kushtet kur lideri opozitës tashmë politikisht është në rreshtje. Në parlament Rama po thuajse e ka përjashtuar opozitën nga të gjitha mundësit që ka një deputet për të reaguar, për të ngritur zërin e qytetarve që e kanë zgjedhur. Megjithatë, ne, siç e keni ndjekur, grupi parlamentar ka muaj që reagon fuqishëm, do të vazhdoj që ndresën ka pasur si rezultat dhe reagime, jo të pakta, nga mediat ndërkombëtare, edhe nga institucionet ndërkombëtare që janë drejtuar Ramës me kërkesën për t'i plotësuar detyrimet kushtetuese opozitës. Megjithatë, duhet ju kujtoj që të gjitha këto reagime, edhe të mediave ndërkombëtare, edhe të reagimet e institucioneve, erdhën vetëm ditën kur parlamenti mori zjarr. Nuk e them të për të nxitur asgjë për para 20 shkurtit, por për ta patur qartë gjithë që nëse nuk reagojmë ne, as ndërkombëtarët nuk do t'i kemi pas. Ata që presin ende na i zgjidhin problemet, ata që praktikisht nuk jetojnë me problemet tona, e kanë gabim. Prandaj edhe 20 shkurtin kështu duhet ta shohim. Në radhë parë, unë hyke ajo pjesë, le ta quajmë radikale e Partisë Demokratike. Dhe të kjo protest, sigurisht, jo ne, po demokratët presin shumë. Megjithatë, detyra jonë kryesore, parsore për 20 shkurtin është pjesëmarrja. Forcën radh par duhet ta tregojmë me pjesëmarrje. Pastaj 20 shkurti është aty kur t'jemi me 10 mijëra në shesh, si ka thënë Berisha, se kam thënë dhe publikisht. Populli njëherë drejton, njëherë të drejton. Por, këm gurë dhe njëherë të them që detyra jonë e deputetve, e këshillit kombëtar, e gjithë strukturave të Partisë Demokratike, është që me 20 shkurt sigurojmë pjesëmarrjen më të madhe që kemi arritur ndonjëherë. Revolta, paknajësia tek njerëzit ka arritur kulmin, është e vërtet që sot praktikisht jemi në një regjim diktatorial. Dhe kjo pavarësisht se nuk ndikon tek ne. Ndikon tek një pjesë e njerëzve. Jo të gjithë kanë të njëjtin guxim, të njëjtin ideal, të njëjtin inspirim për të luftuar për drejtësi, për demokraci. Ta kemi të qartë. Ai që është për bukën e gojës nuk e mendon dhe nuk gjykon dot njësoj si ne. Prandaj është detyra jonë që gjithë ta njerëz që sigurisht nuk janë të kënaqur, përkundrazi, janë shumë të pakënaqur me këtë regjim, t'i marrim dhe t'i nxjerrim atë ditë në rrugë. Unë në daljet e mia publike një thirrje ju kam bërë. Kushdo që ka një revolt, një pakënaqësi për shprehur, le dali të paktën atë ditë ta shprehë me pjesëmarrjen e tij.
Megjithatë, thash, kjo është pjesa jashtë nesh. Ajo që ne duhet bëjmë, jam vetëm 8 ditë, 8 ditë kanë ngelur apo. Ne duhet jemi të gjithë në teren. Sot, siç e kemi ndjekur, grupi parlamentar zhvilloi takimin e parë në celinë e Partisë Demokratike pas kaq kohësh. Duket një formalitet, por unë jam i bindur që për gjithë ne është një arritje mbas gjithë andradhave dhe vështirësive që kemi kaluar si Parti Demokratike, është një hap goxha i madh drejt asaj që duhet të arrijmë sa më shpejt bashkimin e gjithë strukturës Partisë Demokratike dhe vënien në funksion jo vetëm 20 shkurtit, po të fitores në zgjedhjet e ardhshme. Se në fund fundit synimi ynë kryesor ky është rrëzimi i këtij regjimi, fitoria në zgjedhje. Tashi që Sali Berisha është në ato kushte që është, në takon të bëjmë 10 herë më shumë në tjerëve. Dhe jo të tulim kokën dhe të themi, o bëbo, se kemi pasur një problem, më thonjë za dikur. Gjithmonë thonë, asë i zgjedha i burri punët, asë e dija i që të bëjmë. Sigurisht Sali Berisha është me ne, por edhe njëherë them, na duhet të dhjetëfishojmë punën tonë që me 20 shkurt t'i tregojmë kujt do. Atyre që janë brenda dhe atyre që mund vinë nga jashtë. Se ne nuk pajtohemi më me diktaturën. Le ta mështes kush doj. Le t'i interesoj kujt doj. Ta mbaj ramën si diktator në Shqipëri, ne nuk mund pajtohemi me këtë. Për ndryshe, hajde të ikim gjithë në shtëpitë tona dhe ta mbyllim këtë histori. Mbase e zgjata shumë, se ju thash edhe në njoftim që nuk do ta zgjas shumë, do t'ju dej më shumë kohë juve për diskutuar. Megjithatë, është zhvilluar një mbledhje vetëm një javë më parë, kështu që besoj do të kemi mundësinë edhe të racionojmë kohën. Do të bëhet një ndarje sekretari i përgjithshëm me kryetarin e grupit parlamentar dhe sigurisht dhe gjithë me të tjerët do të bëjmë një ndarje për gjithë secilin se ku do të ushtrojmë funksionet tona deri me 20 shkurt dhe pastaj sigurisht më mbrapa do të ndjehemi prapë për të caktuar dhe rrugën që do të ndjekim për mëtej. Tani, unë do ju kërkoja që në diskutimet tuaja mos zgjateni më shumë se 3 minuta, sepse koha është e tillë dhe në qofë se do ketë shumë diskutime, ide të japim në mënyrë sa më të përmbledhur, sepse dihet që pastaj do të jemi edhe tek rruga e shpresës, gjithë bashkarisht. Kush ka për diskutuar si zakonisht ta kërkoj të japë emrin tek sekretaria dhe vazhdojmë me diskutime. Mediat të shit në falin sepse kemi pjesën organizative të mbledhjes. Kishit të doni me fërë? Mirë, kjo ka qënë edhe ky prononcim për mediat, sigurisht për parë se të niste edhe mbledhja e shumë pritur mes deputetve të rithemelimit dhe atyre të grupimit të zotit Gazmend Bardhi për herë të parë në selinë e rithemelimit të Partisë Demokratike, ishte ky lajmi fundit.